Shëndetje, sot do të kalojmë tek moduli 8 dhe do të flasim për places and lifestyles, pra vende dhe mënyrat e jetesës. First of all, let's read the words in exercise 1. What are these words in your language? These are words related to city life or country life. Pra janë fjalë që lidhen me jetën në qytet ose jetën në fshat. So we have field, fush, woods, pyje, cinema, kinema, museum, muze, skyscraper, gradacel, factory, fabrik, car park, park makinash, shops, dyqane, river, lum, block of flats, pallat, motorway, autostrad, harbor, port detar, park, park, mountain, mal, path, rrugic, farm, fermë, shopping mall, qendër tregtare, square, shesh, department store, dyqan. After reading these words, you are going to complete the diagram. So, write the words into two columns, the ones related to city life and the ones related to country life. So we can find the cinema in the city and we can find fields in the country. Go on with the other words. Pra do t'i vendosni në diagram fjalët që lidhen me qytetin, pra vendet që ne i gjejmë në qytet dhe ato që i gjejmë në fshat. Next, look at the pictures and write sentences about them. So, in picture 1, I can see a factory. In picture B, I can see skyscrapers, and so on. Then in your notebooks, write about the place where you live. Pra shkruani për vendin ku ju jetoni. I live in the country, për shembull. There are, ndodhen, në çfarë ka aty, cilat nga vendet që ne pam te kushtrimi 1 ndodhen në fshatin tuaj, but there aren't, por nuk ka. Rendisni 2-3 vende të cilat nuk janë në fshatin tuaj. Then, let's pass on to the text. First of all, let's read the words in the check these words box. Make sentences with them. So we have basic conditions, kushte bazike. Let's make a sentence. A lot of people live in basic conditions nowadays. They need our help. Flood, përmbytje. Heavy rain flooded the town. Ne kemi përdorur si folje përmbyt. Structure, struktur. The buildings we visited had amazing structures. Civilization, qytetërim. This week we talked about ancient civilizations in our country. Intelligent, intelligent. The new student is shy but very intelligent. Well, ju e dini në kuptimin mirë, por këtu e kemi të përdorur si pus. People used to dig wells in their gardens in the past. Oven, furr. Little children like helping their moms with the cooking, but they should be careful with the oven or the cooker. Store, ruaj. Today people have fridges to store food. Engineer, engineer. Engineers worked hard to verify the damages after the earthquake. Runway, piste. Runways are places where planes land or take off. Alien, jashtëtoksor. Pra, people that are not from the earth. Lots of people believe that aliens exist. Spacecraft, anije kozmike. Spacecrafts are vehicles used to travel in space. Burn down, djeg. Their house burned down, but fortunately no one was injured. Next, let's pass to exercise 1. There are some words here related to the text. So we have ancient town, qytet antik. We're planning to flood the area, po planifikonin të përmbytnin zonën. They were flying over, ata po fluturonin sipër, lart. Noticed huge circles, vunëre, rreth të stërmëdhenj. People were very intelligent, njerëzit ishin shumë inteligjent. Had canals to bring water to the fields, kishin kanale për të sjell ujë në fusha. Studied the stars, studionin yjet. Runways for alien spacecraft, pista për anije kozmike të alienëve. Burned the town down, dogjën qytetin. Left, u larguan. Now,
We read the words and phrases here. Now look at the picture and read the title. Life in a High-Tech Society 40 Centuries Ago. Pra jeta në një shoqëri të teknologjisë së lartë 40 shekuj më parë. Well, what do you think the text will be about? Për çfarë mendoni se do të jetë teksti? Think about it. Mendoni për këtë. Now let's read and translate the text. When we think of ancient times, we often think of people living in basic conditions in simple villages. Pra kur mendojmë për kohët e lashta, ne shpesh mendojmë për njerëzit që jetonin në kushte bazike në fshatra të thjeshtë. Well, that wasn't always the case. Mirë, kjo nuk ishte gjithmonë rasti. Arkaim, near Chelyabinsk in Russia, is a mysterious ancient town. Arkaimi, afër Chelyabinskit në Rusi, është një qytet antik misterioz. The town was discovered in 1987 by scientists who were planning to flood the area. Pra qyteti u zbulua në 1987 nga shkencëtarët, të cilët po planifikonin të përmbytnin zonën. As they were flying over the area in a helicopter, they noticed huge circles with a structure in the middle. Ndërsa po fluturonin mbi zonë në helikopter, ata vënë re rreth të stërmëdhenj me një strukturë në qendër. Archaeologists came to check the place and were very surprised by what they found. Arkeologët erdhën të kontrollonin vendin dhe u habitën nga ajo që zbuluan. Arkaim is as old as the ancient civilization of Babylon and Egypt. Pra Arkaimi është një qytetërim aq i vjetër sa Babilonin dhe Egjipti. Babilonia dhe Egjipti. The ancient town was built at the center of two circles. Qyteti i lashtë ishte ndërtuar në qendër të dy rrethëve. No one knows why the circles were there. Asnjë nuk e di pse rrethët ishin atje. Archaeologists believe that the people of their ancient civilization were very intelligent and maybe knew things that we don't know today. Pra arkeologët besojnë se njerëzit e këtyre qytetërimeve ose e këtij qytetërimi ishin shumë inteligjent dhe ndoshta dinin gjëra që ne nuk i dim sot. They used the material they didn't burn easily to build their homes. Ata përdorën një material që nuk digjet lehtësisht për të ndërtuar shtëpitë e tyre. They had wells, ovens, and a cold place like our fridge to store food. Ata kishin puse, furra dhe një vend të ftohtë si frigoriferët tanë për të ruajtur ushqimin. Their engineers built a system to protect the city from floods. Inxhinierët e tyre ndërtuan një sistem për të mbrojtur qytetin nga përmbytjet. The people were excellent farmers and had canals to bring water to the fields. Pra, njerëzit ishin fermerë të shkëlqyer dhe kishin kanale për të sjellë ujin në fusha. They also studied the stars. Ata gjithashtu studionin yjet. Some people even believe that the circles were runways for alien spacecrafts. Pra disa njerëz madje besojnë se rratët ishin pista për anije kozmike të alienëve. Strangely though, after living there for 200 years, the people burned the town down and left. Pra, çuditërisht, megjithatë, pasi jetuan aty për 200 vjet, njerëzit e dogjën qytetin edhe u larguan. So what do you think? Pra çfarë mendoni? How did these ancient people become so advanced? Si u bën këta njerëz të lashtë kaq të avancuar? Were they from another world? Ishin ata nga një botë tjetër? Why did they leave the town? Pse u larguan nga qyteti? Many people would like to know the answers to these questions, but for the moment, Arkaim is a mystery. Pra shumë njerëz do të donin të dinin përgjigjet e këtyre pyetjeve, por për momentin Arkaim është një mister. Pasi të lexoni tekstin, do të punoni ushtrimin 2, pra are the sentences true or false on page 95. Then do exercise number 3 in your notebooks. Use the phrases in exercise 1 to write sentences about Arkaim. Pra, duke përdorur shprehjet e ushtrimit 1, do të ndërtoni fjali për Arkaimin. Then
What would it be like living there? Write a few sentences. Pra shkruani disa fjali si do të ishte jeta aty. As a homework, si detyr shtëpie. Exercise 4. Complete the gaps with the given words. And then, answer the questions in exercise 7. Përgjigjuni pyetjeve në ushtrimin 7. Using the answers, complete the email in exercise 8 or the text in exercise 8. Pra duke përdorur përgjigjet që ju dha tek ushtrimi 7, do të plotësoni tekstin e ushtrimit 8 në fletore. Punë të mbarë.